Një ndërtesë katërkatëshe është shembur me tritol nga Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit në Fier. 8 kg tritol ishën vendosur në rreth 400 vrima të kësaj ndërtese, duke bërë që ajo të rrëzohet brenda pak sekondave. Report TV ka transmetuar live me dron momentin e rrëzimit të ndërtesës. IKMT tha pas shpërthimit se shembja e ndërtesës është bërë pa shkaktuar dëme, por pronari i një biznesi tha për Report TV se janë shkaktuar dëme të konsiderueshme nga shpërthimi. Tani më shumë se fjalët, faktet duken vetë, ne mundohem marr masat personalisht, mundohem të bëjmë një barrierë, por nuk shërbej për asgjë. Goditja ndoshta ishte shumë e fortë. Dëmet duken, janë thyer gjithë xhamat e lokalit. Shembja e kësaj ndërtese katërkatëshe është bërë në kuadër të projektit të qendrës së qytetit të Fierit dhe rehabilitimit të lumit Gjanica. Në fazën e parë të aksionit janë shembur 24 objekte, ndërkohë që ka filluar faza e dytë. Në këtë fazë pritet të prishen 14 objekte të tjera anës lumit Gjanica. IKMT ka shembur një objekt 3 katësh, 3 lokale dhe pritet rrëzimi i një objekti banese që pronari ka kundërshtuar shpronësimin.